Të nderuar teleshikuesit të dashur, më Krishtin ja ku takuam përsëri në emisionin Besimi i Krishter Ortodoks. Në këtë emision, me hirën e Perëndis, do përpiqemi të flasim çfarë besojmë në të Krishterë Ortodoks në lidhje me liturgjinë hyjnore. Liturgjia hyjnore është kulmi i adhurimit tonë të Krishter. Zoti Jezu Krisht tha: "Unë jam buka e gjallë që zbriti nga qielli, nëse një ha nga kjo bukë do të jetoj për jetë. Buka që unë do t'i japësh mishim, që unë do t'a jap për jetën e botës." Përse në ungjitin sipas Joanit, Zoti Krisht na thot: Në të vërtet po e them, po të mos hani mishin e birit njeriu dhe mos pini gjakun e tij, nuk keni jetë në veten tuaj. Kush ha mishin tim dhe pi gjakun tim ka jetë përjetshme, dhe unë do ta ringjall atë në ditën e fundit." Pra, liturgjia hyjnore, si them, është kulmi i adhurimit tonë të Krishterë, dhe gjithë liturgjia hyjnore bëhet që ne të arrijmë në misterin më të madh në kishën tonë ortodokse, në falënderimin hyjnor ose kungatën hyjnore, ku buka dhe vera transformohen nga lutjet e klerit ortodoks drejtuar Perëndis në emër të birit të tij Jezu Krishtit, dhe me anë të Shpirtit Shenjtë në trup dhe në gjak të Krishtit, dhe ju jepet besimtarve nëpërmjet kungimit hyjnor. Apostulli Pavli për këtë mister të madh i drejtohet korintasve në letrën e parë duke thënë: "Dhe Krishti, pra si falenderoj, e theu dhe tha: Merrni hani, ky është trupi im që thyhet për ju, bëni këtë në përkujtimin tim." Kështu ne, Krishterë Ortodoksë, mblidhemi dhe përkujtojmë këtë mister të madh në liturgjinë hyjnore, dhe në fillim afrojmë bukën e meshës që simbolizon Jezu Krishtin, që është buka e jetës, buka e gjallë që zbriti nga qielli. Ajo gatuhet nga një person i komunitetit të Krishterë, zakonisht gatuhet nga nënat, gratë, vajzat, dhe dorëzohet priftit në liturgji. Buka nuk përdoret vetëm për të paraqitur Jesuin, i cili është buka e jetës që çdo njeri besimtar e ha, atë nuk ka uri dhe etje, këtu flasim në kuptimin shpirtëror, por edhe për të shprehurit, të afruarit e jetës sonë tek Perëndia. Prandaj, fjala greke për meshën është prosfora, që do thotë dhurat, ofertë tek Perëndia. Buka afrohet sepse ajo paraqet jetën, është baza e ushqimit që mban gjallë trupin njerëzor, ashtu siç thuhet në shkrimin e shenjtë, buka që forcon zemrën e njeriu. Dhe në lutjen zotërore ne themi: Perëndis, bukën tonë të përditshme jep na neve sot. Prandaj neve afrojmë këtë bazë të jetës, të ushqimit ton tek Perëndia. Prifti pranon këtë dhuratë dhe vendos atë në altarin e shenjtë. Ky veprim i prifit paraqet Perëndin që pranon dhuratën tonë. Kjo dhuratë tani zotërohet nga Perëndia. Perëndia kënaqet shumë me këtë dhuratë të jetës sonë dhe e transformon, si thash, nëpërmjet Shpirtit të Shenjtë atë në trup dhe në gjak të Krishtit, dhe ja u jep besimtarëve. Pra, ne japim veten tonë tek Perëndia, dhe në kthim të kësaj ai na jep veten e tij. Ne vim në liturgjinë të marrim Krishtin dhe t'i afrojmë atij vetes tonë në Krishtin. Por disa mund të kundërshtojnë duke thënë: pse ju të krishterët ortodoksë afroni një gjë kaq simbolike tek Perëndia, pra një co bukë sipas tyre, pse mos afroni veten tuaj? Për të kuptuar më mirë këtë, le të japim një shembull të thjesht, se si për shembull një vajzë e vogël pa nënën e saj, që i dhuroi burrit të saj dhe babait të vajzës, i dhuroi një dhuratë të çmuar për ditëlindje. Patjetër që vajza u prek dhe deshta ajo t'i bënte një dhuratë babait të saj. Shkoi jashtë në burr dhe mori disa barishte që mendoi se ishin lule të bukura dhe i afroi babait me shumë dëshirë. Patjetër që babai pranoi këto barishte, jo se kishte nevojë, por në ato barishte vajza kishte derdhur veten e saj, dashurinë e saj për atin e saj. Prandaj të dashur më Krishtin, kështu vepron dhe Perëndia. Ne japim atij një dhuratë të vogël, duket e pavlerë, një copë bukë, por që aty ne kemi vendosur dashurinë tonë. Dhe ashtu si ai prind pranon këtë dhuratë të vajzës së vogël, pra ato barishte, kështu edhe Perëndia pranon këtë bukë që është shumë e çmuar përpara tij. Dhe në këtë bukë, pra në këtë mesh, neve kemi zbrazur vetveten. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse mesha duhet bëhet me shumë dëshirë dhe është një ofertë që i afrohet Perëndis me gjithë qenien tonë. Prandaj, dhe kur bëhet buka e meshës, ka dhe një lutje të veçantë para se të gatuhet, dhe ka një përkujdesje të veçantë. Në
prosforën ose në meshën gjithmonë ka një simbol ose ka një vul, shila quhet, dhe aty ka disa gërma që zakonisht janë në greqisht, sepse greqishtja ishte gjua e parë që u shkruajt Ungjilli, ishte gjua e kombeve dhe u bë dhe gjua zyrtare e kishës, dhe aty pra janë katër inicialet Isu, Kristo, Nika, që thot Isu Krishti fiton. Dhe kur prifti e merë këta prosforën, pra meshën, a i për liturgjinin ore e ndan këtë kuadrat dhe kjo quhet qingji dhe vendos në diskun e shenjtë. Pastaj nga prosfora a i merë përse një pjesë tjetër në formë trekënçi që simbolizon të tërë shenjtë vigjereshën Mari dhe vendos në të djath të qingjit. Pastaj janë nëndë copat vogla në formë trekënçi, simbole dhe këto, dhe përfaqësojnë të gjithë ëngjit, apostujt, profetët, shenjtorët e kishës që vendosen në të djath të qingjit. Por, pastaj prifti merë disa meride, ose si themi disa thërime, dhe në këto thërime a i përmëndë çdo besimtar që ka afruar veten e ti tek Perëndia në përmjet meshës, pra në përmjet një liste emërore që afrohet priftit, dhe a i përmëndë këta dhe vendosë këto thërime në diskun e shenjtë, poshtë qingjit, po ashtu përmëndën të gjallë, përmëndën dhe të fjetërë. Pra ndaj është një tradit për ne të krishterë orthodoks që kur qojmë meshën e shenjtë, duhet të qojmë edhe listën e emërore të të fjetërve, pra atëra që ata që janë larguar tek Zoti dhe të të gjallë. Dhe të kështu, tek qingji, pra te Isu Krishti, që simbolizohet pra me këtë kuadratin me inicialit Isu Kristonika, është e mbledhur e gjithë kisha, ajo qellore, pra që përbëhet nga ulincia e angjëve të shenjtorit, të fjeturit, por dhe nga kisha tokësore, që jemi ne të gjallët. Dhe të gjithë bashkohen tek Isu Krishti dhe nëpërmjet Isu Krishtit bashkohen me Perëndin. Pra është një lutje e veçantë, që si thash, që duhet ta themi para se të bëjmë meshën ose prosforën. Ja çfarë thuhet? Zoti dashur, kjo bukë që poqëm përfaqëson secilin nga ne në këtë familje dhe në komunitetin ton. Ta afrojmë veten ton, ty, që i jeta jonë e vërtet, me bindje dhe përgjegjësi dhe me përkushtim të plot ndaj teje. Ne vendosim veten ton mbi altarin tënd të shenjtë nëpërmjet kësaj buke që përdoret nga ty në çdo mënyrë që ti e di që të mund të ndihmoj në përhapjen e mbretërisë tënde, në zgjerimin e mbretërisë tënde. Pranoj dhuratën ton dhe bën atë ditë që të marrim dhuratën më të madhe që do të na japësh kur ta shenjtrosh këtë bukë dhe ta kthesh në trupin tënd të çmuar. Amin. Liturgjia ynore është një, si them, një shërbes në kishën tonë ortodokse dhe patjetër që ajo ka veprime simbolike të cilat japin kuptime shumë të vëlla. Dhe e rëndësishme është që në liturgjinë ynore ne mblidhemi për të biseduar me Perëndin. Prandaj, liturgjia ynore ndahet në dy pjesë, në liturgjinë e fjalës dhe atë të therrores. Pra, në fillim, liturgjia fillon me lutje, pra prifti, duke përfaqësuar gjithë popullin e Perëndis, lutet Perëndis në emër të Isu Krishtit. Dhe mbasi bën disa lutje për paqen e botës, për mirëqenien e njerëzve, atëherë prifti merë ungjillin e shenjtë që simbolizon Isu Krishtin dhe e vendos për para besimtarve duke thënë urtësi le të vëmre. Në këtë veprim të priftit na tregohet që Isu Krishti ka ardhur midis nesh në përmjet të shkrimit të shenjtë, ungjillit, dhe ai është duke na folur ne në atë kohë në këtë liturgji hynore që ne kryem. Kjo është shumë e rëndësishme sepse Krishti nuk është ndarë nga njerëzit, ai tha apostujve, unë do të jem me ju deri në fund të botës, dhe ai nuk ishte vetëm me apostujt, pa ishte me të gjithë besimtarë në çdo kohë. Dhe në mënyrë të veçantë, Isu Krishti bëhet i prekshëm kur ne dëgjojmë fjalët e tij. Pra, ai që ishte fjala e Perëndisë dhe u mishërua dhe foli me gjuhë njerëzore tek apostujt e dishepujt, tek ata që dëgjuan atko, po ai vjen dhe na flet neve sa që ndëgjojmë shkrimin e shenjtë, sidomos në liturgjinë hynore. Prandaj, leximi i shkrimit të shenjtë është një theofani, shfaqja e Perëndisë, e birit të Perëndisë tek neve duke dëgjuar fjalën e Zotit. Prandaj kjo quhet edhe hyrja e vogël, që është një hyrje që shoqërohet pra me ungjill. Kjo ka mbetur nga një zakon që kishin të krishterët në fillim fare, do dim se të krishterët shkrimin e shenjtë kishin librin më
të vyër, por në fillimet e para të krishterimit, pra flasim 2000 vjet përpara, librat ishin shumë të rrallë, prandaj dhe shkrimi i shenjtë mbaj në një kuti të veçantë, të zbukuruar, për të ruajtur dhe nga vjedhësit, por dhe nga djegja. Dhe atëre priftërinjt për ta lexuar këtë përpara popullit, bënin një procesion e merrnin nga vendi ku e kishin futur dhe e çonin përpara popullit. Dhe kështu filloi procesioni ose ajo që themi hyrja e vogël, që si thash, prifti merr ungjillin dhe del përpara besimtarve dhe e lexon. Përveç, por duhet dim se nëpër altaret e kishave tona ortodokse gjithmonë gjendet shkrimi i shenjtë. Kjo është një dëshmi e madhe për ne të krishterë ortodoks, sepse disa pojime jo të krishtera ortodokse, heterodoksa, në akuzojnë neve si krishterë ortodoks që jemi larguar nga shkrimi i shenjtë dhe jemi mbështetur më fort tek tradita. Kjo nuk është e vërtetë, sepse gjithë doktrina e krishterë ortodoks përbëhet nga shkrimi i shenjtë dhe nga tradita. Dhe shkrimi i shenjtë në kishën tonë ortodokse ka një vend të rëndësishëm, të pazëvendësueshëm. Gjithmonë ai ndodhet në çdo altar në kishën tonë ortodokse. Dhe në altarët e kishës ortodokse nuk ndodhet gjithë shkrimi i shenjtë të dhjata e re, flasim, po ndodhen vetëm 4 ungjit. Dhe po ta shikojmë, ata janë të zbukuruar me një kapak të bukur, për treguar dhe kjo devocioni që neve kemi ndaj shkrimit, dhe me një kryq në këtë kapak dhe me 4 ungjillore, ata që shkruajtën 4 ungjit. Gjatë ditëve të javës, do me thënë që nga e hëna dere të premte, mbi altarë unë gjithi vendoset duke pasur, duke pasur kapakun që ka kryqim, sepse gjatë gjithë këtyre ditëve në kujtojmë kryqzimin e Krishtit, pra flimin e ti për shpëtimin tonë. Kurse, në të shtunë dhe djelë, kur krye liturgjia junore, gjithmonë unë gjithi kthehet nga krau tjetër, ku ndodhet ikona e ngjalljes Krishtit, sepse në të shtunë dhe djelë ne kremtojmë ngjalljen e Krishtit. Dhe është shumë e rëndësishme ta dëgjojmë fjalën e Perëndisë, sidomos gjatë liturgjisë synore, sepse fjala e Perëndisë është një drejtim për neve. Për shembull, dikush kërkonte të gjente një rrugën për të shkuar diku dhe pyeti dhe dikush i tha: "Ja ku e ke shenjën e drejtimit. Ndiq drejtimin dhe ajo do të çojë në vendin që ti kërkon." Kështu bëjmë dhe ne kur dëgjojmë fjalën e Perëndisë. Ne ndjekim drejtimin për ku do të shkojmë. Pra dhe ky drejtim për ku do shkojmë, na tregohet nëpërmjet fjalës së Perëndisë. Vetë Zoti Krishti, nëse unë nuk do kisha ardhur t'ju flisja, ju nuk do kishit faj, por tani që erdha dhe fola keni përgjegjësi. Kështu pra, neve nuk mund themi se nuk e dim drejtimin dhe rrugën për të vajtur tek Perëndia. Kjo na është bërë dukshme nëpërmjet të fjalëve të Jezus Krishtit, dhe këto fjalë të Jezus Krishtit gjenden në shkrimin e shenjtë, dhe ky shkrim i shenjtë lexohet gjithmonë në liturgjinë ore. Prandaj është shumë e nevojshme pjesëmarrja jonë gjatë pjesës së parë të liturgjisë sonore në shërbesën e fjalës. Duhet jemi përpara se të lexohet ungjilli, sepse jo vetëm do të dëgjojmë shkrimin e shenjtë, pra fjalën e Zotit, që është një drejtim për ne, por neve duhet edhe të dëgjojmë interpretimin, sepse shkrimi i shenjtë nuk gabon, por interpretimi i tij mund të sjellë gabime, herezi. Prandaj dhe kisha ortodokse në traditën e saj gjatë liturgjisë synore, jo vetëm e lexon shkrimin e shenjtë nëpërmjet priftit, por dhe interpreton atë, pra dhe këtu flasim për predikimin. Dhe jo vetëm shkrimin e shenjtë ne duhet ta dëgjojmë në liturgjinë synore, patjetër që kjo është domosdoshme, por sot ka mundësi që shkrimi i shenjtë të jetë në çdo shtëpi dhe çdo njeri prej nesh duhet të ketë patjetër një ungjill dhe duhet ta lexojë. Nuk ka shtëpi të krishterë ortodokse ose nuk mund të ketë shtëpi të krishterë ortodokse që të mos ta ketë shkrimin e shenjtë dhe të mos ketë një vend të veçantë ku atje të vendoset ungjilli, jo thjesht si një libër magjik, por si një libër që duhet hapet çdo ditë dhe çdo ditë ne duhet flasim me Perëndinë, sepse çdo ditë ai na tregon drejtimin e dur drejt mbretërisë Perëndisë. Për ku po shkojmë ne njerëzit? Patjetër që neve nuk kemi një rreth vicios, por ne kemi një drejtim drejt Perëndisë. Çdo ditë që kalon, çdo ditë është një avancim drejt takimit me Perëndinë. Dhe që të shkojmë në drejtimin e dur, pra mos shkojmë në rrugë të gabuar, çdo ditë kemi nevojë ta lexojmë shkrimin e shenjtë. Por le të flasim tashti për misterin tjetër ose për pjesën tjetër të liturgjisë synore, pra atë të therorës, ku Zoti Jezu Krisht
na vjen i fshehur në mënyrë mistike në bukën dhe në verën ose brenda bukës dhe të verës, e cila nuk është më bukë dhe verë, ashtu siç u ofrua në fillim, por nëpërmjet Shpirtit të Shenjtë është transformuar në trupin dhe në gjakun e Krishtit. Panajoti Trembelas, profesori i teologjisë në Universitetin e Athinës, shkroi këto fjalë: Kur Krishti lindi në Betlehem të Judes, a i zgjodhi të lindë nga një nënë e cila nuk ishte dëgjuar në atë kohë, pra ishte një njeri thjesht, një vajzë fshatare e varfër dhe prurur, dhe aqë më tepër një vënd si që ishte Nazareti, që asë në hartë nuk njifej. A i zgjodhi si vëndin e ti të ardhës brënda në një shpel, pra jo në një palat, por në një shpel, në një vënd ku kafshët qëndroni pra në një stafë. Kush mendonte në atë kohë se foshja e lindur nga kjo nënë e përulur në këtë vend të braktisur do të ishte vetë Perëndia? A nuk do të përsëri po e njëjta gjë, kaq shumë e ngjashme në misterin e kungimit të shenjtë? Krishti fuqiplot, Zoti i tokës dhe i qiellit, që mban gjithë botën në duart e tij, që adhurohet nga gjithë krijesa, a nuk mundet ai që edhe në mister të strehoj lavdin e tij ynore dhe madhështinë e tij poshtë formës së përulur të bukës dhe të verës? Pra këtë na thot ky profesori dëgjuar i teologjisë, se si Isu Krishti, siç u fshe në lindjen e tij, përfsheu natyrën e tij hyjnore brenda trupit njerëzor në i lindur nga Vigjeresha Mari në shpellën e Betlehemit, përsëri Krishti vjen i fsheu në mister, pra e fshe lavdin e tij hyjnore në bukën dhe në verën dhe na jepet neve besimtarët, të cilët e marrin me besim, jo si bukë dhe si verë, por si trup dhe gjak të Krishtit. Pra, do ishte e pamundur në qofë se Isu Krishti të shfaqe në altarën e Perëndis me atë trup të lavdëruar, si që ju shfaq apostujve mbas ngjalljes. Kush nga neve do të guxonte të shkonte t'i afrohesh atij? Patjetër që nga frika ne do të largoheshin. Shikoni se si apostujt u friksuan, po vetë Zoti Jezu Krisht ju dha hir dhe fuqi që ata të qëndronin pranë tij, duke thënë mos keni frikë, unë jam. Ose, kush nga ne do të afrohej kungatës synore në qofë se ati do të gjendej trupi i Krishtit i cili u martirizua në të premten e madhe? Pra, asnjëri prej nesh nuk do ta merrte një copë mishi dhe gjak. Pra, Zoti Krisht fshihet brenda bukës dhe verës në këtë mister të madh dhe këtë e bën nga dashuria e tij që të na afrohet neve, a dhe ai të na pranoj që neve të marrim trupin dhe gjakun e tij dhe të bashkohemi me atë. Prandaj duhet kemi besim të plot se në këtë mister të madh ku buka dhe vera shëndrojnë në trup dhe gjak të Krishtit është vetë Isu Krishti, po ai Isu Krisht që ishte 2000 vjet përpara, i cili u shfaq, bëri shenja mrekulli, u kryzua dhe u ngjall dhe u ngjit në qiell. Po ai trup i Isu Krishtit është po aty në këtë mister të madh. Por liturgjia hyjnore është edhe një kujtim. Ne kujtojmë sërish të gjitha ato ngjarje historike që u bën për shpëtimin ton nga biri i Perëndis. Prandaj dhe Zoti Jezu Krisht tha tek apostujt, bëjeni këtë në përkujtimin tim. Pra, liturgjia hyjnore është një kujtim, por nuk është thjesht një kujtim. Na ishte njëherë, por liturgjia hyjnore, duke qenë jashtë kohe dhe hapësirë, na bën ne prezent në ato ngjarje shpëtimtare për shpëtimin tonë, si në lindjen e Isu Krishtit, në shfaqjen e ti dhe në rrugën e ti, shfaqjen e ti duke na dhënë fjalën e ti, mësimin e ti, në rrugën për në Golgotha, në kryqëzimin e ti, në varrimin, në ngjalljen dhe në gjitjen e ti të lavdëruar. Të gjitha këto bëhen aktuale në liturgjinë hyjnore nëpërmjet të gjitha atyre lëvizjeve simbolike që bën kleri dhe në gjitha fjalët edhe lutjet. Prandaj, në liturgjinë hyjnore ne jemi prezent në gjitha ato ngjarje që u bën nga Perëndia Zoti ynë Isu Krisht për shpëtimin ton. Kështu që atëshme e ma thot, liturgjia është së pari mbledhja paskale e atyre që duan të takojnë Zotin e gjallur dhe të hynë në mbretërinë e tij. Pra kemi një takim personal të Krishtit gjallë. Nikolas Gogol thot, liturgjia është përsëritja e përjetshme e veprimit të dashurisë për ne. Dhe momenti qendror në liturgjinë hyjnore është zbritja dhe paraqitja hyjnore e Krishtit të ngjallur. Dhe prandaj edhe Prifti thotë, Krishti
është me ne. Dhe përsëri të gjithë besimtarët përgjigjen, ishte, është, edhe do të jetë. Pra, në liturgjinë ynore, Krishti është prezent. Pra, njësoj prezent ashtu siç ishte mbi dhe, është në çdo liturgji hynore. Prandaj, të dashur më Krishtin, pjesëmarrja në liturgjinë ynore nuk është thjesht sikur shkojmë në një teatr dhe po shikojmë aktrimin e priftit, por neve jemi pjesëtar në ngjarjen e shpëtimit dhe jemi duke e parë, duke e dëgjuar dhe duke e prekur Krishtin. Prandaj, liturgjia ynore është me procesione dhe të gjitha këto procesione, si shtash, kanë kuptimin e tyre simbolik dhe na bëjnë neve të marim pjesë në të gjithë ngjarjen e shpëtimit tonë. Dhe procesioni i parë, mund të themi, është që kur zgjohemi nga gjumi. Që kur zgjohemi nga gjumi dhe dëgjojmë këmbanat, të cilat lajmërojnë që ne duhet të shkojmë në shtëpinë e Perëndisë, që këtu fillon procesioni. Dhe ngritja nga gjumi është një ngjallje. Pra, ashtu si dikush vdes dhe e mbulojnë në varë, pra e mbulojnë me qefin dhe pastaj me dhe, kështu edhe ne kur flëm, kemi një lloj vdekje fizike dhe ngritja nga krevati është një ngjallje dhe largojmë ato rrobat, largojmë atë qefinin e vdekjes dhe si persona të gjallë ne shkojmë të takojmë me Zotin e gjallë. Prandaj çdo veprim që bëjmë në atë mëngjesin për të përgatitur për të shkuar në liturgjinë ynore janë veprime të shenjta dhe duhet i bëjmë me korrektes në kuptimin që po bëhemi gatë për të takuar Zotin. Dhe duhet ditën e diel zakonisht, që është dita që ne shkojmë në kishë, duhet të çohemi herët dhe duhet bëhemi gati për të vajtur në kishë, pra duhet fitojmë kohë për përgatitje. Procesioni i dytë është kur neve çojmë në kishë dhuratat, pra bukën dhe verën, dhe vim të takojmë Perëndin duke i afruar një dhuratë, sado e vogël që të jetë ajo. Dhe nëpërmjet dhuratave ne përfaqësojmë veten tonë. Pra ne afrojmë veten tonë tek Perëndia. Dhe siç tham në fillim të bisedës, Perëndia nëpërmjet priftit i pranon këto dhurata dhe i transformon ato duke na dhënë një dhuratë akoma më të madhe të paçmueshme trupin dhe gjakun e Krishtit. Procesioni tjetër është ai që tham më sipër, është hyrja e vogël ku prifti thot urtësile të vëmëre. Pra, kjo lajmëron ardhjën e Krishtit në botë si fjala e Perëndis. Dhe pa tjetër që po ai Zot është duke na mësuar neve, ashtu si që mësoj pra ata që dëgjuan 2000 vjetë për para. Procesioni tjetër është hyrja e madhe, ku prifti mban pra dhuratat e bukës dhe të verës në disk dhe i qonë ato në altar. Ky procesion na kujton në udhën e kryqit, pra atë që bëri Zoti Jezu Krisht, duke vajtur në Golgotha për të flijuar për mëkatet tona. Dhe në këtë proceson neve i ngjajmë hajdutit, i cili u kryqëzua bashkë me Krishtin duke thënë kujtona o Zot në mbretërinë tënde. Prandaj edhe prifti lutet që Perëndia t'i kujtoj besimtarët. Dhe pastaj kemi procesionin tjetër ku prifti dërgon mbi tryez diskun ku mban bukën dhe verën dhe ato nëpërmjet një lutje të veçantë që bëhet Shpirtit të Shenjtë shndrohen në trup dhe në gjak të Krishtit. Dhe prifti thot fjalën që tha Krishti: "Merrni hani, ky është trupi im, merrni pini, ky është gjaku im." Dhe këtu Zoti tani na ka ftuar në darkën mistike, ashtu siç e ftoi apostujt e vet, dhe kjo darkë mistike simbolizon atë darkën që do të mblidhen besimtarët me Perëndin, në një darkë të përjetshme, në një gëzim të përjetshëm, e cila fillon që këtu në tokë. Dhe ne jemi të ftuar të marrim pjesë në këtë darkë mistike, siç thuhet, të lumur janë ata që do të marrin pjesë në tryezën e Zotit. Patjetër që liturgjia ynore këtë qëllim ka, që Zoti Krisht t'i ftoj besimtarët nëpërmjet priftit, i cili del me potrinë e shenjtë dhe thotë, me frikë Perëndie, besë dhe dashuri, afroni. Pra, afroni të merrni trupin dhe gjakun e Krishtit. Në qoftë se besimtarët nuk ungohen, atëherë në farë mënyrë nuk ka kuptim liturgjia ynore dhe nuk ka kuptim pjesëmarrja jonë në liturgjinë ynore. Kuptohet që neve nuk mund ta marrim trupin dhe gjakun e Krishtit si një ushim të çfarëdoshëm. E para duhet jemi patjetër të pagëzuar dhe në qoftë se jemi në një moshë të madhe, duhet jemi të penduar dhe të rrëfyer për mëkatet tona dhe vetëm me lehen e Atit të rrëfyes ne mund t'i afrohemi
ku ngatë synore. Por kjo nuk do thotë se ne duhet të anashkalojmë veprimit që duhet bëjmë para parkish. Pra, pagëzimin, rrëfimin, duhet kemi dhe një përgatitje të trupore, duhet jemi të kreshmuar, duhet jemi esëll dhe duhet të afrohemi dhe të marim trupin dhe gjakun e Krishtit. Është shumë e rëndësishme marja e trupit dhe gjakut të Krishtit, sepse kujtojmë fjalët që tha Zoti, kush nuk e ha mishin e birit njeriu dhe nuk e pi gjakun e tij, nuk ka jetë në veten e vet. Nuk ka kuptim që ne të shkojmë në liturgjinë lunore të rim gjatë gjithë kohës dhe mos kungohemi. Dhe e përsëris, nëse neve nuk kungohemi sepse themi mëkatar, atëherë pse nuk pendohesh dhe rrëfen mëkatet e tua? Nëse ne nuk kungohemi se themi nuk jemi gati, pse nuk bëhesh gati? Pra, të gjitha ne duhet i bëjmë. Janë gjëra që Zoti na ka lënë që ti bëjmë ne njerëzit. Atë që ne nuk e bëjmë ne e bën Perëndia. Dhe patjetër asnjëri nuk më thotë që unë nuk afrohem se jam mëkatar. Kungata është për ndjesën e mëkateve. Por do të bëjmë dallim. Ka mëkate të vdekshme, ato që na ndajnë nga Krishti, siç është për shembull mohimi i Zotit, blasfemia, kurvëria, thyrja e kurorës, gënjeshtra në dëm të dikujt, vjedhja, vrasja, aborti, këto patjetër që janë mëkate të rënda që neve nuk mund t'i afrohemi kungatës synore, sepse këto mëkate na kanë ndarë nga Krishti. Që të ribashkojmë me Krishtin duhet të kryejmë misterin e pendim rrëfimit. Prandaj vetëm kur rrëfejmë këto mëkate dhe marrim lejen e Atit Shpirtëror mund të kungojmë. Por nëse kemi mëkate të tjera të vogla që ne i bëjmë çdo ditë, me një pendim dhe rrëfim edhe përballë ikonës, neve do shkojmë të kungojmë me frikë, besë dhe dashuri. Por dhe diçka tjetër, ne mbasi kungohemi, atëherë ne marrim përlëshimin nga Prifti, që është një përlëshim që na jepet nga vetë Zoti, dhe neve dalim nga liturgjia e nore jo për të shkëputur marrëdhënien me Zotin, por për të vazhduar këtë marrëdhënie me Zotin në jetën tonë të përditshme. Dhe aq më tepër, neve duke u kunguar me trupin dhe me gjakun e Krishtit, ne i bërë si Krishti, i bërë Krishtër dhe ne i bërë goja e Krishtit, gjymtyrët e Krishtit dhe kështu shkojmë në botë për të përhapur besimin në Jezus Krishtin, mbretërinë e Perëndisë. Prandaj kjo quhet dhe liturgjia mbas liturgjisë. Kryepiskop Anastasi, i cili ka qenë dhe profesor në Universitetin Teologjik të Athinës, thoshte këto fjalë: liturgjia duhet vazhdojë në mënyrë personale në çdo situatë të përditshme. Çdo njëri nga besimtarët thirret të vazhdojë liturgjinë personale në altarin e shenjtë të zemrës së tij, të realizojë një proklamim të gjallë të lajmit mirë për hir të gjithë botës. Pa këtë vazhdimsi, liturgjia mbetet e paplotësuar, që nga koha e ngjarjes eukaristike, ne jemi të bashkuar me atë i cili erdhi të shërbejë në botë dhe të sakrifikohet për botën. Ne duhet të shprehemi në shërbime konkrete, në jetën komunitare, si krijesa të reja në Krishtin, shërbëtor të gjithëve. Sakrifica e Eukaristisë duhet të shtrihet në sakrificë personale për njerëzit në nevojë, vëllezit dhe motrat për cilën Krishti vdiq. Meqense liturgjia është pjesëmarrja e ngjarjes së madhe të shlirimit nga fuqitë demoniake, atëherë vazhdimësia e liturgjisë në jetën në kupton një vazhdimësi të qenit të shliruar nga fuqitë demoniake që punojnë brenda nesh. Një orientim i vazhdueshëm dhe hapje ndaj depërtimeve dhe përpjekjeve me synim shlirimin e personave human nga struktura demoniake të padrejtisë, shpërthimit, agonisë, vetmisë dhe krijimin e kungimit real të personit që ka dashuri. Prandaj, këtë kuptim ka dhe liturgjia mbas liturgjisë. Prandaj të dashur të krishterë, ne nuk qëndrojmë me Zotin vetëm 2 orë në javë, pra vetëm 2 orë ditën e dielën, por këto 2 orë në javë, në ditën e diel, ne bashkojmë me Krishtin, fuqizohemi nga Krishti për zbatuar porositë e Krishtit, jo vetëm në aspektin ton personal, por edhe duke qenë dëshmimtar të Krishtit e këtë tjerë, dhe këtë jo thjesht me fjalë, por me vepra. Dhe në fund të kësaj bisede, le të përmendim edhe 4 liturgjitë hynore që kryen në kishën tonë ortodokse, zakonisht kryet liturgjia e Shënë Joangu i Artit, e cila kryet gjatë gjithë vitit liturgjikal, është një liturgji e shkurtuar, pastaj është liturgjia e Shënë Vasilit të Madh, që është ditësi më gjatë dhe kjo kryet vetëm 10 herë në vit, gjatë të dielave të Kreshmës më dha, dhe në ditën e Shënë Vasilit të Madh. Kemi liturgjinë e Shënë Jakovit, kjo ka qenë liturgjia e parë për kishën, Jakovi është vllai i Zotit ose biri i Josifit,
e cila është, ishte një liturgji e gjatë dhe hante shumë orë, prandaj dhe u shkurtua liturgjia në fillim nga Shën Vasili pas edhe nga Shën Ioan Gujardi, që besimtarët kishin më mundësi të rinin në kishë, por kjo liturgji e Shën Jakovit thuhet vetëm një herë në vit, në 23 tetor, ku është dita e Shenjtorit dhe zakonisht në Jeruzalem. Kemi dhe liturgjinë e parashenjtëruar, e cila thuhet gjatë mërkurave dhe të premteve gjatë kohës së kreshmëve të mëdha. Në të vërtetë kjo nuk është një liturgji eukaristike, por është një shërbes mbrëmësore e zgjatur që besimtarët të mos mbeten pa trupin dhe gjakun e Krishtit gjatë ditëve të kreshmëve të mëdha, ata marrin pra në këtë shërbes dhuratat e parashenjtëruar në të dielën më përpara. Dhe kungohen, sepse do dim që liturgia ka karakter festiv, por ditët e kreshme ka një pendim të fort, prandaj nuk përputhen këto dy gjëra, dhe kisha në urësin e saj ka parë që gjatë kreshme të ma të kryem liturgjin e dhuratave të parashenjtëruar që të kungohen me trupin dhe gjakun e Krishtit. Dhe këto katër liturgji janë ato shërbesa që ne kryem në kishën tonë ortodokse për të më bërë të mundur për të marrë trupin dhe gjakun e Krishtit. Prandaj, të dashur të krishterë, nuk mund të ketë jetë fetare, jetë më krishtin, pa marrë pjesë në liturgjin hynore. Sepse në liturgjin hynore, si që dëgjuam, ne dëgjojmë Isu Krishtin të na flasë, në liturgjin hynore ne marrim pjesë në gjithë historinë e shpëtimit tonë, bashkë kryqëzohemi me Krishtin dhe bashkë ngjallemi me Krishtin, dhe në liturgjin hynore ne bashkohemi me Krishtin, një bashkim unik duke u kunguar me trupin dhe gjakun e tij, i cili i jep jetë shpirtit dhe trupit tonë, jo vetëm për këtë jetë, por për jetën e përjetshme. Prandaj, le të veprojmë ashtu siç thotë apostulli Pavli. Le të afrohemi pra me guxim fronit të hirit, që të marrim mëshirë të gjej mirë për të pasur ndihmë në kohë nevoje. Mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision, por të takuar në emisionin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.